Avokati i popullit Igli Totozani ka kundërshtuar propozimet e qeverisë që zgjedhja e komisionerëve pranë këtij institucioni të bëhet nga parlamenti. Ai propozon që komisionerët të zgjidhen nga institucioni i avokatit të popullit. Ndërsa deputetja e Partisë Socialiste Vasilika Hysi ka propozuar një bashkëpunim mes kuvendit dhe avokatit të popullit për zgjedhjen e komisionerëve. Popullit është idesë që duhet të jetë e drejtë e tij të përzgjedh kandidatura që do t'ia nënshtrojë kuvendit për miratim. Ndaj unë e lë të hapur në komision të diskutim. Heqja e kompetencës së avokatit popullit për të propozuar ndihmësinë e tij, për mendimin tim, shkon në drejtimin e kundërt. Nuk mundet që ndihmësi i avokatit popullit të propozohet nga struktura të tjera. Në të heqësh të drejtën e avokatit popullit, të propozojë ai ndihmësit e tij, është një hapas në lidhje me pavarësinë e institucionit të avokatit popullit. Që të zgjidhesh nga kuvendi nuk do të thotë që je i varur, se vetë Zoti Totozani është zgjedhur nga kuvendi. Që sa i pranon që është i varur nga majoranca, është tjetër punë. Po e them përsëri. Ne nuk e kemi shmangur avokatin e popullit, sepse avokati tha që unë nuk pyetem. Në pikën 5 të propozimit thuhet, lista e kandidatëve pas ftesës së hapur publike i kalon komisionit kuvendit, që mbulon çështet ligjore për të verifikuar përmbushjen e kriteret kushtetuese ligjore dhe meritën e çdo kandidati. Komisioni organizon seanca dëgjimore publike dhe me secilin kandidat. Deri këtu besoj nuk është transparencë dhe pavarësi. Komisioni ligjeve kërkon mendimin e avokatit popullit. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Fatmir Xhafa vendosi që neni për zgjedhjen e komisionerit të riformulohet dhe të miratohet në mbledhjen e ardhshme.